Përshëndetje për kryesinë e punës, përshëndetje për ju pjesëmarrës të këtij sesioni shkencor të shoqatës Albri dhe organizimit të kësaj kryese shkencore që ka një tematikë tepër me interes kombëtar. Prandaj unë u bashkova emocioneve në fonjes zotit Habib Zogaj, që kemi pas rast me ndo aktivitetet bashkërisht në luftë. Pastaj zotin Nagip Përgjoshi, unë e kam një temë që lidh rreth masakrës së Saput. Nuk ka të pafona, ka shkrime dhe ka libra. Librin e fundit, ribotimin e kemi vitit 2017, që është i përkthyer në gjuhën angleze. Po sidoqoftë, disa gjëra janë të nevojshme me i theksu. Kemi pas rast me pa prej historianëve eminent që shkruajnë për historiografinë e Ballkanit, edhe ata shqiptarë që masakrën e Saput e trajtojnë si incident. Incidenti mund të jetë një rastësi, por nuk falet nga historianët që të trajtohet si incident. Kur dihet që masakra e Saput ka qenë një planifikim, ka qenë me urdhëndonje, ka qenë një shkelje e marrëveshjes Milošević-Holbrooke për tërheqjen e forcave serbe prej pozicioneve ushtarake, dhe na kemi pas një rast, një planifikim, një rast tillë të aplikuar një planifikim serioz. Prandaj unë po kërkoj falje që ndoshta pak do ta zgjas, të sjell në kujdes, mirë po këtu nuk do të thotë që na ti flasim shumë vetvetes. Këshilli i sigurimit ka 5 gjuhë zyrtare. Duhet gjenden mjetet domosdoshmërisht në 5 gjuhë zyrtare publikohen këto punime. Dhe ti çohen këshillit i sigurimit. Na i flasim vetvetes, çdo ditë për ditë, na kemi kaluar për këto gjëra. Mirë po, duhet flit atje ku ekzekutohen politika. Pastaj në gjuhën zyrtare të Këshillit të Evropës, ku pretendojmë me ecë. Mjetet patjetër duhet gjenden, ku kemi pas gatishmëri të vdesmit, flijokut për këndon. Si nisi dhe si u projektu masakra e Saput. Ka pak paragraf. Fillimi i luftës në Kosovë ka shënuar një kthesë të re nga dishullin Ilerik në Europë dhe në arenën ndërkombëtare tonë. Dalja publike e UÇK-s në 9 orë të 97-sh e ka dhënë kushtrimin se shqiptarët e Kosovës nuk do durojnë rubricën. Ndërsa luftimet e familjes jashare në Prekaz dhe Nisës me makinerinë serbe në datën 5, 6 e 7 mars 98-s, mbrojtjen e nderit dhe të drejtës elementare ishin alarm për ndërgjegjjen e opinionit ndërkombëtar se Serbia po masakronte familje të tëra në Kosovë pa kursy plesk gra dhe fëmijë. Pra kjo sakrificë e madhe i ka bashkuar shqiptarët për liri rreth UÇK-s dhe e ka kthyer vëmendjen e opinionit ndërkombëtar. Në tetor të 98-s arrihet marrëveshja e Milošević-Holbrooke për ndërprerjen e luftimeve për kthimin e ushtrisë serbe nëpër kazema dhe mos sulmim. Kjo marrëveshje do të vëzhgohej nga mekanizmi ose OSBE-s, mballë cilit ishte William Balker në një mision për rreth 2000 vëzhguesish në Kosovë. Në afërsi qytetit Shtimës, përballë fshatit Resak, në distancë ajrore rreth 500 metra larg këtij fshati, në pishat Shtimës ishin vendosur njësi tankise të ushtrisë serbe, brigadës motorizuar 243, pajisura me topat kalibra të mëdhenj. Këto njësi sipas marrëveshjes Milošević-Holbrooke ishin tërhequr fillimisht, por 2 javë para se me ndodhë masakra, përsëri janë kthyer në pozicionin sipas planifikimit mbretëror. Kjo shkelje e marrëveshjes për ndërprerje të luftimeve ka sinjalizuar se dhe opinionin se diçka e kopshme, po përgatitej nga planifikuesit, urdhërdhënësit dhe ekzekutuesit të krimit. Por pamundësia për ta shkatruar guerilën është kthyer gjithmonë në krime dhe në gjenocid mbi popullsinë civile dhe shkatrimin e ekonomisë, djegjen e shtypjeve dhe ushqimit. A kishte krime tjera në mund shkimet nga territor? Para kësaj masakre ka pas dhe mas kësaj masakre gjithashtu ka pas. Në Shtime kemi pas një masakre mas masakrës së Saput, gjatë intervenimit natës në qytet, që janë djegë disa kufuma, janë ekzekutuar njerëz banorë në shtëpi, edhe musafirë që kanë qenë, po kemi pas edhe paraprakisht një vrasje, një ekzekutim familje të tonë, para se me ndodhë masakra. Si ndodhi masakra e Saput?
mirë është më këthil, një prek argumentet me dorë edhe me shmur para botës me ato shikim. Në orë të hershme të mëngjesit në 15 janar, pas planifikimit në Beograd, fshati Recaq përzgju i rrethuar nga forcat e policisë speciale të ushtrisë sërbe, shoqëruar me mjete të shumta ushtarake. Sipas ndjekurve të krimit, rreth orës 6:30 minuta, forcat sërbe me artilleri të rënd filluan të largojnë fshatin prej vendeve të quajtura Pishat, Gështenjat, Rrosa dhe Çesta përreth Recaqit. Pastaj futën në fshat dhe filluan mbastisje shtëpi për shtëpi. Fshatarët ishin përpjek të largohen nga fshati me gjestë të sigur, por nga rrethimi hekur një zonë tjetër ka se në kampionit. Në këtë rast, forcat sërbe kishin arrestuar në borën e shtëpisë një plak, një panosh azemi. Dhe pas maltretimit fizik e kanë ekzekutuar në falla automatiku në oborin e fëcijot Rashid Rashidi. Pas ekzekutimit ja kanë kaput kokën, e cila nuk u gjetë në vendin e krimit. Po hohet se sërbët lokal, fshatit Mogir tash komune e Kurkutit, e kishin marrë si trofe lufte për të relaksuar fëcijën e tyre që ishte vrarë djali i policë, pak vjet më parë nga UÇK. Formacionet sërbe në cilat ishin raditur sërbë lokal, në këtë operacion shparos nuk kanë vend në fshat pa kontrollu e pa djegur në shtatin. Drama e tmerrshme ishte zhvilluar në shtëpinë e Sadik Osmanit, ku në orët e para të mëngjesit kishin tumbuar shumë familjarë në podrumin e shtëpisë dhe afrin e lopëve të tij për të mbrojtur nga granatimet e artillerisë tonë. Kriminalët pasi hetojnë strehtimin e banorëve në këtë shtëpi, prej shtëpisë Raget Jahirit dhe shitores Tutës, kishin gjujt me armë të kalibra të ndryshëm dhe në këtë moment e vrasin plakun Nazmin Ugma dhe pastaj rrethojnë shtëpinë e Sadikut. Sipas dëshmitarëve okularë, aty mbrëmje të mbjetuar që janë 4 që kanë mbjetuar, nga kjo masakër në borën e Sadikut në këtë moment kritik ishin 27 burra. Ku këta burra priteshin nga njësit për ekzekutim në kodrën lartë si për shtëpisë Sadikut. Si reagoi Vilja Mohiri? Me 16 janar, në ora 13:30, Vilja Mohiri ndodhej në Recaq. Dhe pe shkurtoj se kam shumë thonje të tij, thonja e tij është kjo, e fundit. Nga ajo që pash, nuk nguroj përshkruaj ndodhimi si masakër dhe krim kundër njerëzimit. Kjo është ngjarja më trishtuese e jetës tij. Ka po e forma tjera në këtë si ndodhi loja për kufomat? Do është bërë një lojë të një lëvizje, një lojë me kufomat. Nga Këshilli i Varrimit i Drejtorisë për Marrëdhënie Publike dhe Administratë Civile, përmes mediave u dha njoftime se Varrimit masakruar do bëjnë në datën 17 janar. 2 ditë pasi ka ndodhur krimi. Por në mëngjesin e 17 janarit, regjimi sërb nën përkujdesi ushtarakët generalit Jakovljević, drejt shkrimës për Recaq e kishte nisur kolonelin e policisë sërbe, Janićević dhe prokurorën Danica Marinović. Për marrjen e kufomave, Xoja përkryen në obduksionin dhe dhënien mendimit profesional. Kemi pas shumë masakra tjera përpara, por asnjëherë nuk ka pas tentativa dhe marrje dhe obduksione paraprakisht. Të Recaqut, po pse? Pse? Do me thonë për me sërbu vërtetën e kësaj ngjarje, kurse Beogradi bënte përpjekje të provonte para botës se këta ishin terroristë, Xoja e bën. Ndërsa Varrimi imponoi krye sipas diktatit sërb, pa u rritur në grupe të vogla pas obduksionit. Ato donin ta analizonin vërtetën ashtu siç ekonomistë të Serbisë, së Miloševićit, sepse nga kamerat e shumta mas medias botërore, pamjet e merrit po shpërndahen në gjithë periudhën. Në ora 6 mëngjes në 17 janar, përfaqësues OSBE-s e njoftuan drejtorinë për marrëdhënie publike dhe administratë civile të zonës së Rrëdimës, të komunës së Shqipërisë me selim fshatin petror se Varrimi nuk do të lejohej kredi nga forcat sërbe dhe se afati ishte shumë i shkurtër në vend një mendim të rrjedhës. Lidhur me këtë çështje. Kërkoi përgjigje shpejt në kundërtën në fshat mund të futet në forcë policia dhe ushtria sërbe për marrjen e kufomave me dhunë. Lidhur me këtë gjendje, u njoftu zyra e Vlorësit, pastaj përfaqësues politikë, zona operative në Rrëdimës së Thjeshtë. Çka është menaxhimi u theksu? Punimi është një 10 fase këtu kemi bërë përpjekje kemi shkurtuar, po çka shkurtohet shumë hiqet në një esencë asaj që këtu janë hartuar 5 pika në shpejtësi të madhe, se kemi pas hapësinë shumë.
Në këto pika janë theksu aspektet qëndrimit tonë se si do të shohim kësaj problematike. Qëto 5 pika nëse keni mundësi me ndëgju, për i dëzojnë shkullë, këto 5 pika kanë mo efektin e vetë, që kanë fut mundësi, janë civilizuse që në Kosoveja të vetë pimonin e vetë, bashkia raportare. Shumë vetë, është të banë me filmi intervenimin ato si ka rrëjtë këtu.